Rom? Që që islami? Islam? Êshtë në ljot? E mund? Me di që t'ku mro pak pa prit mas për... Pak pa, pa jam arë mirë, sa problem. A je gjolla që shia? Që shia, e je mirë. Mirë. Për kur jarë? Prom? A, bashkë mirë. Prom, që a kini punë t'a që shenja? A e në kretë? Po ka përshin. Me hollë, me dirte. Elhamdullat, në mirë. Lam, hajde, po jim rana. Me gjithë qef isha orë Rom për sa di marë për tjetër punë. Halë kuft. Prom, si që i Rom ka lëzuhën, që haqin e këshim vro, e thash, shkujem të munishi, se vetëm përpritaj me shku, baba shkaj heret se dëm punën trep që, e kështë e bo mirë marë me mu më bëshesh nisët. Po marë, po marë, po veç një e lesh gujtë. Hajde, bëshë. Hajde, bëshë. Hajde, bëshë. Hajde, Rom, hajde se për të presit e vro. Eu, po shumë kishin në shua sanët. Hajde, o, ma, mune, o, po, po, nësë. Hajde, se po shkëj. Se të më gjekë se vinja, po. Valla, po. Mos po bujna e zarë, dhe që.